Duhet sqaroj se raporti i sekretarit përgjithshëm të kuvendit nuk është përjashtues. Dhe se lista ONM-s është pjesë përbërëse e këtij raporti. E përsëris, raporti i sekretarit përgjithshëm të kuvendit nuk përjashton kandidaturat e propozuara në listën e ONM-s. Përkundrazi, ky raport garanton kushtet ligjore që procesi të jetë konkurues, i pastër dhe transparent, ndërsa përzgjedhja e emrit është në tagrin e komisionit tuaj, në tagrin e nën komisionit që do krijoni dhe më tej në tagrin e deputetëve në seancën parlamentare. Dua ta sqaroj këtë moment, pasi në media është krijuar një keq interpretim i kësaj situate të krijuar, besoj unë, nga mosnjohja e procesit. Gjëja më e rëndësishme është që procesi mos jetë i kapur politikisht. Dhe këtu kjo marrëveshje zhbëri një nga instrumentat kryesor që kishte drafti i Partisë Socialiste para 21 korrikut, që ishin futja e filtrave në kushtetutë, futja e filtrave të cilët do të bënin kapjen seleksionimin e kandidatëve në mënyrë që parlamenti ishte vetëm më pas një vulosës i vullnetit të kryeministrit.